Korea e Veriut tentoi të testoj një tjetër raket balistike në bregun e saj lindor, por sipas Koreas së Jugut testi dështoi. Nuk është e qartë se për çfarë lloj rakete bëhet fjalë, por testi i radhës pasoi tre tentativa të dështuara të lëshimit e një rakete me rrezet mesme veprimi Mu Sudan që u krye në prill. Kombet e Bashkuara ja kanë ndaluar Koreas së Veriut të zhvillojë teknologji për raketa balistike, diçka që nuk e ka penguar as pak vendin komunist dhe që ka rritur ndjeshëm tensionin në rajon. Korea e Jugut bëri me dije se testi i dështuar i raketës u krye në afërsitë të qytetit koreano verior Wonsan. Dyshohet se edhe me këtë herë bëhet fjalë për një raketë Mu Sudan që teorikisht ka aftësinë të arrijë Japonin apo territorin amerikan të Guamit, megjithëse Korea e Veriut nuk ka mundur që këtë gjenerat armësh ta testojë me sukses deri tani. Në kongresin e fundit të partisë, lideri koreano verior Kim Jong-un bëri një ofertë për dialog ushtarak me Korenë e Jugut, por kjo e fundit e refuzoi duke e cilësuar si farsë.